Kaluar 5 vjet nga tragedia që kishte përfshirë familjen Mramori nga Kolovica e Prishtinës dhe që nga ajo ditë askush nuk ka dalë para drejtësisë për vdekjen e dy fëmijëve që kishin rënë në një grop të thellë të hapur nga kompanitë ndërtimit. Familja kritikon komunën e Prishtinës që sipas tyre kanë bashkëpunuar me kompaninë e cila kishte lënë gropën të hapur, ndërsa avokati i familjes thotë se sistemi i drejtësisë ka dështuar në këtë rast pasi që nga viti 2016 nuk është thirr as edhe një seancë. Fotografitë e tyre i mbajnë në muret e shtëpisë. Në mes të dy fëmijëve, të cilët humbën jetën në mënyrë tragjike, kanë vendosur lulje e drita që të ndriçojnë fytyrat e tyre. Por prindrit e të ndjerëve, të cilët çdo ditë që del dielli nga dritaret e shtëpisë, e shohin vendin ku Florenta dhe Florenti humbën jetën. Fëmijët 5 vjet më parë kishin rënë në grop të thellë të hapur ilegalisht nga kompanitë të cilat po punonin në lagjën Kolovicë. Tragedia që kishte kaluar për tej kufejve të vendit është heshtur nga viti 2016 nga të gjitha institucionet që e bën edhe më të rënd gjendjen e familjarëve. Nuk e bo kur gjë, asë në kanë thirë, asë një seancë, nuk në kanë thirë heqë. Së për di asë laundën, nëse di mas laundën kështë e ka, kur gjësë bo heqë. Ska morë përgjësi, aje kompanija, asë kur kështë heqë. Mramori thot se që kur ka ndodhur rasti në vitin 2016, as komuna e Prishtinës e as kompanitë të cilat kanë punuar aty nuk i kanë kontaktuar, andaj rastin si pasojë kanë heshtur të gjitha institucionet të cilat kanë qenë shkak i tragjedisë. Se sistemi i drejtësisë ka dështuar në këtë rast, e thot avokati i familjes Skender Musa. Deri në këto momente asë një veprim nuk ndërmarë, të pak të neve si përfaqësues si palës së dëmtuar, Prokuroria e Shtetit nuk na ka informuar për asnjë veprim që ka ndërmarrë lidhur me këtë çështje, sa i përket çështjes penale. Gjithashtu edhe Departamenti i Përgjithshëm të Divizionit Civil, ku ekziston padia për dëm shpërblim, ende nuk ka caktuar seancë dhe nuk është ndërmarrë asnjë veprim procedural. Askush nuk ka informuar mbi këtë lëndë që nga viti 2016, madje të ngritura janë 6 kallëzime penale e 6 palë të akuzuara, por as edhe një seancë nuk është thirrur e askush nuk është dënuar për rastin. RTK ka provuar të marrë përgjigje nga Prokuroria, Komuna e Prishtinës e kompanitë, por asnjëra nuk ja përgjigje.